بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الخلق المرسلين فلندرويم الله ذو الجلال vetëm atë falenderojm dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojm. I madhi Allah dhul gjelal meriton falenderim, sepse ai s'ka fillim, nuk ka mbarim, është i gjithdijshëm, është i plot fuqishëm. Përshëndetjet, selamet ja dërgojmë të dashurit të Allahut dhe të dashurit të besim drejtëve, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar vëllezër dhe ju motra, shumë të respektuar dhe të dashur xhamatlini. Hamdi qovë Zotit Gjeleshanu hua i cili na i ka dhuru gjithat mirat. E si kur të filloj me i numru, as një anë i prej neve të mirat e shumëta që na i ka dhuru, nuk mujna me i numru. Po, një hamd veçant po ja bëjmë Allahu Dhul Gjelal sante, që neve na i mundësën për çdo të shtunë të mblidhemi në këtë shtëpit Zotit Gjeleshanu hua, për ta kujtu Allahun Gjeleshanu hua, për ti mësu fjalët e ti, fjalët e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, për ta marrë shpërblimin e tubimit, për ta marrë bekimin e Allahut dhe të melajkeve, për ta marrë dhe për ta rritë në atë shkallën e qetësisë ku i madhi Allah xhaleshanu i zbret edhe melajket. Që sadopak ato të pyesin për çka janë tubu për ta mësuar fjalën tënde. Çka kërkojnë ata? Kërkojnë xhennetin. A e ka pa ndokush? Asnjë anë prej tyve nuk e ka pa, po si kur ta kishte pa, edhe ma shumë ju shtohet dashuria për ta. E falenderojmë Zotin Gjeleshanu mu që ne ka bërë këtë din të dashur, dhe ne ka bërë të mundur që neve me qenë ata të cilët e predikojmë fjallën Allahut Gjeleshanu mu në këtë vend. Andaj, kja është krenari, kja është mburje, për gjithmonë, është përgjegjësi për Allahun Dhul Gjelal se sa jemi duke e kry këtë obligim. Të dashur vëllezër dhe ju motra, asnjë individ nuk mund të ketë sukses në aktivitetin e tij apo në dëbamat e tij pa i plotësuar dy kushte. I pari kusht është të jetë i bindur në punën që po e bën. Të jetë i bindur në atë punë që po e bën. Jo të bëj një punë e ai mos ta doj, mos jeti bindur në ta. Dhe e dyta, ta doj, të ketë dashuri për atë punë. Vetëm atëherë ka me pas sukses. Andaj, një biznismen nuk ka me pas kur sukses nëse ai nuk e don biznisin e ti. Dhe ai, nëse nuk ka pasion për atë biznis, nuk ka plan, afat shkur dhe afat gjatë, dhe nuk i rinë zelë punës e ti, a i nuk ka me pozë sukses në biznisin e ti. Po dhe a i mësus, i cili nuk e donë profesionin e tina, nuk i donë nëzansat e tina, nuk i donë librat dhe mësimin dhe plan, programin arsimor, a i kur nuk do tjeti sukses shumë. Po dhe a i prind, edhe a i babë, edhe ajo nën, që nuk kanë dashuri për të kriju e vlad, dhe nuk kanë dashuri për të pru e vlad në këtë bot, dhe nuk kanë vullnet për t'i eduku ata fmi, ata prind, apo ajo familje, gjithmon do t'jete mjegullume, gjithmon do t'jete e stresume, dhe gjithmon do t'jete e qërregullume. E njëjta gjo është edhe tek puna jonë. Nëse ne nuk e duajmë këtë dinë të Zotit, nëse ne nuk veprojmë dhe kontribuojmë për këtë dinë të Zotit, nëse ne nuk ndihemi krenar dhe vullnet mirë për këtë dinë të Zotit Gjeleshanu hu, atëherë kjo anë dhe kjo xhami dhe ky lokalitet dhe ky dinë i Zotit do të mbetë mbrapa me njohuri të pastërta të dinit të Allahut Gjeleshanu. Por, çdo njëri prej neve le të shtrën një pyetje. A e dojmë Islamin ne? Ndoshta është një pyetje që bukureshtin siklet do thot dikënd. Nëse e du Islamin, sa jam duke kontribu për këtë din të Zotit?
Nëse jam duke kontribu për këtë dinë Zotit, a jam duke bërë hakër i zali la veç për Allahun dhul gjelal? Nëse jam duke bërë vetëm për Allahun gjeleshanuhu, cili është synimi im? A është synimi im me imësu dhe me ullëzu njerëzit në rrugën e drejtë? A është synimi im që me i largu njerëzit tri dhe trejat prej dukurive negative? A është synimi im që gjithë kjo mas që i një dhe nuk i një ta fitojnë knasin e Zotit, ta fitojnë gjennetin Allahu Dhul Gjelal dhe nesër do të dalmi faqevar për Allahu Dhul Gjelal. Gjithmonë kur shtrohet kjo pyetje, a e dojmë ne Islamin, janë dy përgjigje. Njëra përgjigje janë shumë e lehtë. Dhe me njëherë përgjigjet dhe thot, po sikur mos ta duke dinë Zotit, unë nuk kisha me arë në xhami. Unë e du dinën e Zotit dhe për këtë arsye vinë në xhami. Kurse përgjigja pak më e rëndë është, a e dua unë vërtet këtë dinë Zotit? Fjala dashuri nuk është fjalë që del nga goja, por aja duhet të dal nga zemra. Nëse e duke dinë Zotit, a e ndjej se dhuntia më e madhe që më ka dhënë Zoti xhaleshanuhu është ky besim i pastërt në Allahun xhaleshanuhu. A e quim vetin të privilegjum për faktin që Zoti muë më zgjodhi të jem besimtar i tij? A e ndjem vetin të bekum apo të rastishëm në këtë dinë Zotit xhaleshanuhu? Apo më largë, a e ndjen milioneri i cili kur e krahason gjithë pasurinë e tina me imanin dhe dashurinë për Allahun dhul xhelal, i del se imani dhe dashuria për Allahun është më e vlefshme se sa këto milionat e mia që i kam në dorë? A thua, a e ndjen i varfëri? A e ndjen i varfëri që edhe pse e ka provu Zoti xhaleshanuhu me mungesë të pasurisë, por kur e kujton Zotin xhaleshanuhu se e ka besimin me veti dhe Islamin e pastërt për këtë botë të shkurt dhe nesër do t'ju duhet në botën tjetër, i del se është njeriu më i pasur? Për Zotin e lumë, neve jemi besimtarë të Zotit. Po kemi fillu me këto ligjërata për të akthy mendjen e shëndosh besimtarëve e në veçanti xhamatin. A e du Islamin me hakikat? E nëse e du, a jam duke kontribu për të? A kam dhëmshuri për këtë? A e du një mendë? Dhe a jam duke kontribu një mend? Dhe sa jam duke kontribu? Shishan e Hazreti Sulejmanin a.s. Profeti Allahu Dhul Gjelal i ka dhuru Zoti mirësi të pafund, begati nga pasuria, po edhe duke e begatu në një shkallë dhe më të lartë, duke e botën njoftur me gjitha gjut e asaj kohë që kanë ekzistu. Mirë po edhe duke i ditë edhe gjut e hajvanatve, të shpenzve dhe të insekteve. Po jo vetëm kaq, duke e begatu Zoti xhaleshanuhu që nën dirigjimin e tina të jenë njerëzit, gjendët, kafshët dhe zëjqët. Çka thoi kjo Hazreti Sulejmani? Ata dhe ato veprojshin. Mirë po përderi sa një dit Hazreti Sulejmani a.s. po i rëndit njerëzit, kafshët, e gjenët, shpenzët, po e shef se i mungon një shpend. Dhe Hazreti Sulejmani a.s. edhe pse ka qenë profeti Zotit, e ka pasat ndjenjen njerëzore për me unërvëzu dhe mërzitët dhe hidhërohet në pubzën, në atë shpendin që kishte ik pa leje në Hazreti Sulejmanit a.s.
Dhe Hazreti Sulejmani a.s. tha, me të këthy, ky shpend, unë do të denoj, sepse palejën time ka ik. Hazreti Sulejmani a.s. jetonte në Palestin, kurse ky shpendi, pupza, ka ik dhe ka shku në Jemen. Që ndahët, apo ndajnë kilometra nga Palestina në Jemen. Me të këthy zogu kjo pubza, kjo shpendi, me të këthy, Hazreti Sulejmani a.s. e merë për ta bërë sual, për ta pyrë, dhe në dëshku, si ke ikë palen time. Aja i akthen duke i thonë, o Hazreti Sulejmani, une nuk kam shku për të bërë gjero, për të shëtit, për të vetëknaqë. Mirë, po une kam shku në atje, se atje ishte një mbretresh shumë e pasur, por ata, ajo dhe ai popull, nuk pe adhurojshin Zotin një, ai popull po adhuroj ke diellin. Dhe, pubza kishte shku në Jemen me 100 kilometra, sepse e ndike vetën, se edhe kjo ka një përgjithësi para Zotit Gjeleshanuhu për të a komuniku mesajin hynor, fjallin e Allahot ati poplit të Jemenit. Dhe i tha, mos më ndëshko, se nuk kam shku për të bërë gjera, mirë po jam shku në atje për të a mësu dhe po jo për mua të regu se është një profeti Zotit Hazreti Sulejman dhe është Allahu Dhul Gjelal a i një. Këti zogu nuk i bëri habi pasuria i ati populli. Për fakti që ata nuk besonin Zotin, ky është shembulli më i mirë i një ftuesi. Shembulli i një krijese që ka shqetësim që fenë e Zotit me ngrit lartë. Po ne a thumë val, a i kemi shqetsimin e këti zogu. A i shpend, dhe u shqetsu se një popull, po në këtë lokalitetin tonë, po në këtë vendin tonë, po këtë Kosovën tonë të dashur. Sa e sa njeri, i thot vetët besimtar, e kur njëherë nuk e din besimin e Zot, e kur njëherë nuk i ka ra Zotit Dhul Gjelal sejshde, e kur njëherë nuk i ka shkel kama në gjami, e kur njëherë një gjoma nuk e ka falë, a thu unë edhe ti, sa e ndim këtë përgjëtësi. Ne gjithë e dëgjojmë e zanin, 5 herë në ditë e dëgjojmë e zanin, ndështë a shumica prej neve edhe e thrasmi e zanin. Por pak prej ne ishe dim se si ka ardhur e zanin. Shumë pak prej neve din si ka ardhur e zanin. E zoni nuk ka ardhë me ajete kuranore, duke thonë Allahu Dhul Gjelal, në këtë formë thirë në e zonin. E zoni nuk ka ardhë për mes fjallëve profetike, se ka thonë Muhamedi, thirë në këtë formë e zonin. Mirë po e zoni ka ardhë disi ndryshe, nga një shqetsim i vërtet, i besimtarve, i shokve të Muhamed Mustafas, sallallahu aleyhi wasallam, të cilët i falshin 5 vaktet. Mirë po e kishin një shqetsim, qysh me i thirë edhe të tjerët për me falën namazin. Njëri nga njerëzit u ngrit në këmbë dhe e dha një mendim. Tha, kemi me i ra daullës, që njerëzit kur ta ndëgjojnë daullën, me ditë që është kohë e namazit dhe me ardhë. Mirë, po të gjithë e refuzun. Një tjetër unë gredhë dhe tha, po i bim këmbanës, si kur të krishterët, që i mshojnë këmbanës. Mirë, po të gjithë e refuzun. I treti tha, do t'i frym buris, dhe kur ta ndëgjojnë zërin e buris, le ta din që është kohë e namazit.
Mirë, po asnjëri nuk e pranoi. Dhe këta tutrat u ngritën nga mexhlisi shumë të shqetësuar, shumë të merakosur. Pse nuk erdhën në përfundim që përmes një aktit me e kuptu masa që është kohë e namazit. Erdhën në për shtëpit e tyre dhe me këtë shqetësim i zuri gjumi. Atëherë, i zuri gjumi me këtë shqetësim. Keni vrejtën që një pjesë e njerëzve, kur zgjohen mëngjes, na i tregojnë ëndrat se kemi pa pare. Pse? Se tër ditën si me fitu pare, çka me bë, si me bë, si me shpenzu këtë pare, sa i kam fitu sot, mendjen veç te pari e ka. Një pjesë tjetër e madhe, kur zgjohen mëngjes, na i tregojnë llojet e kerrëve. Se çfar kerri kam e ble, me çfar ngjyre, me çfar falna, me çfar kësi, me çfar asi, mirë pse? Sepse ai me atë mara ka ra. Njëri zgjohet mëngjes duke i treguan se sa femna i ka po në ëndër. Për çka? Sepse ai është duke dashur u martuan. Me një fjalë me atë shqetësim që të bish me fjet, ka më të paraqit edhe në ëndër. Mirë, po këta tutret kanë ra të prokupum, të shqetësum, se me çfarë veprimi me i ftu njerëzit në namaz. Dhe të tretë kanë pa në ëndër formën të njëjtë si e thirrmi në ezanin. Dhe në namazin e sabahut shkum dhe ja tregun profetit Muhammed alayhi salatu wassalam, dhe kur e ndëgjoi Muhammed alayhi salatu wassalam ju tha, me të vërtetë kjo është thirrja që do ta përdorim ne deri në ditën e kiametit. Pra, miratoj Muhammed Mustafaja, po edhe e mor edhe miratimin e Allahut xhaneshanu. Ky është tregues që Zoti na bën shkak për mirë kur kemi shqetësim për këtë fe dhe kur e duam fen tonë. A thu, cili është shqetësimi jonë sot? A është shqetësimi jonë sot që në namazë po prezentojmë pak njerëz? A është shqetësimi jonë sot që të rritë dhe të rejat po shkojnë mbrapa dukurive negative? A është shqetësimi jonë sot që në ligjërata që mbahen për dinin e Zotit po prezentojnë pak njerëz? A është shqetësimi jonë sot se prindi em nuk e falë gjumat? Vlaje, nana ime, motra, vla, aj, kë, ashtë qëtësimi jun, ashtë preokupimi jun kë? Për Zotin e lumë, Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam të regon se Zoti gjithësisi dha urdhër, urdhër të prejmë Gjebrail Eminit për me shkatru një popull. Gjebrail Emini alayhi salam u kthyu zbraps dhe i tha, o i madhi Allah, atë popull që më dhave urdhën me shkatru, aty është një njeri i devotshëm dhe po bëjke namaz. Allahu Dhul Gjelali tha, bihi fëbde, nga aj fillë dhe shkatruet dynion, shkatruat lokalitet. Gjebrail Emini u habet dhe tha, si është e mundur o Zot, që nga i njeri mirë që po të bjen sejdë, me fillu shkatrimin, tha po, pse o Zot, tekstualisht, sepse ati njeriu nuk i është skuqur fytyra e ti, kur ka parë të keqen. A i njeri mirë shumë, amo gjithë këmonë kur ka pa të keqe, s'poku nuk është skuqë. E shikonte të ligën dhe si bënte fare për shtypje, si skuqe i ftyra, si dridhe i zemra. Me atë fillo shkatrimin e qbler ka që dikë që është besimtar, kur ai nuk kënaqet për të mirën, kur nuk mërzitet nga e keqja, qfar vlerë ka i njëri?
A kemi mundësi që spaku neve nëse nuk kemi mundësi me ndiku gojarisht, me marë përdore dhe me jek, spaku me u tërpru, si një njeri po veproj ka kështu. E i miri, gjon matë ligë, matë oltën, që du të me bo spaku me u skuqë. Shqyqane mesajën islam, dhe të vërtetën e këti dinit Zotit Gjeleshan, na kanë deru Zotit Dhul Gjelal që jemi besimtar tina. Na jemi njerës, do bishëm për vete, do bishëm për familje, do bishëm për adhvej, do bishëm për fej, do bishëm për njerës, do bishëm për dvarëfër, do bishëm për të pasër, do bishëm për shkullë, do bishëm për institucion, për komunë, për ministri, për shtetë, do bishëm për ambient, do bishëm për teatër, do bishëm për malë, për pyje, do bishëm për fusha, do bishëm për pastërti, do bishëm për punë, do bishëm për çdo pore të jetës. Alhamdulillah që na ka pasur Zoti Dhul Gjelal të këtill. Khalid ibn Walidi ishte një ushtar i shkëlqyshëm. Dhe zaten dikur është bërë dhe komandant ushtrie. Por gjithmonë ushtria kundërshtare, kur ndëgjoj se Khalid ibn Walidi është ushtar i këtij grupi apo është komandant i këtij grupi, krejt kundërshtarët u frigojshin. Po dashti Zoti Dhul Gjelal dhe u bë musliman. Shkoi te Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam dhe ja dërzoi shpatën dhe i tha: O profet i Zotit, jam dorzu, i e kom pranu dinin tan, dinin Allahut, prandaj merë shpatën time. Pendohëm sincerisht që me këtë shpatë kam vrar njerëz dhe nuk do ta përdori ma kur këtë shpatë. Shiqaj e mesajën e Muhammed Mustafas, po i thëtë, o Khalid, si që përdore këtë shpatë kundër muslimanve, sot e tutje përdore për muslimant, përdore për Zotin. Kështu është pendimi jëtë, afsit e tua vëri në shërbim të Zotit, në shërbim të fesë. Pas kësaj, Khalid ibn Walidi u quajt shpata e Zotit. Ky është ai njeriu që e ka marrë shpatën e Zotit. Andaj o vllai i dashur, o motër e nderuar. Ti me siguri deri tash lapsin e ke përdorë kundra këtij dinit Zotit. Gjuhën që ta ka dhënë Zoti atë aftësi e ke përdorë kundra dinit Zotit. Sa të kuptove realitetin dhe fillove praktikimin e dinit Zotit. Mos hesht. Sa të shkruaj për vlerat që i ka kjo fe. Për vlerat që i kanë muslimanët. Sot mos shuj me atë aftësi që ta ka dhënë Zoti, po pendim ndaj Zotit është me i kundërshtu ato fjalë dhe ato veprime që i ke bën, po edhe të njëjtën kohë me fol dhe me publiku realitetin e dinit dhe të muslimanëve në përgjithësi. Andaj me shuj ti dhe one jemi jo të lavdruar prej të madhit Allah xhallashanu. Andaj neve sot kur i sqarojmë këto gjëra, besoni që na shkon mendja te profetët e Zotit, na shkon mendja te dietarët e mëdhej, na shkon mendja te ata të cilët privun vetin nga shumë knaqësi dhe të arriturat kësaj bote, vetëm e vetëm që dini Zotit xhaleshanuhu të triumfoj. Vallahi ata janë njerëzit më të pasur të Allahun xhaleshanuhu. Shiqën e Ibrahimin a.s. Shiqën e dashurin dhe mshurin, sepse nëse bën mirë, dhe të shpëtojsh. Ibrahimi a.s. ka qenë njeri shumë bujar. Qa do të thot t'jesh bujar? Bujaria ti ishte e jarëzakonisht e madhe. Nuk ishte dit, as nat, që nuk ishte një mosafir në shtëpinë e tina.
Nuk ndodh ke asni dit, asni nat, pa e posni musafir Ibrahim a.s. e para. Nuk ndodh te asni dit dhe asni nat, pa e abon një vizit dikuit Ibrahim a.s. Ose që ishte i smut, ose që kishte një gëzim, ose kishin kalu dit apo net, e Ibrahim a.s. nuk e kishte po atë person, shkojke dhe e vizitojke. E dinte se çdo të thot që robi me pas një hall. Kur ndëgjoj ke se ka dikush një hall, i pari që e vlerësoj ke ma shumë se çka është halli, ishte Ibrahim a.s. dhe u mundoj ke për me i bos zhidhje hallit të tina. Musa a.s. profeti Zotit Gjeleshan, ishte i mësuar nga Zotit, shpirti ti ishte gatuar në atë mënyrë të tillë që ta dëj njeriu, të zgjidh hallin një robit. Kur e ka mundësinë për ta zgjidhur, kuptohet. Ai kishte udhëtuar një ditë kilometra. I pa ngrohtë, i pa pirë, jo i veshur mirë, i raskapitur, i ftuar. Mirë po kur kaloj nga një lugin, po njerëzit ka pomushin uj në një pos, e dy vajza ishin strukur atje, dhe i kishin bidonat në dorë për t'i mbush me uj, askush për këtyve burrave nuk ju dhonke leje që ato kanë përparësit parat për me mbush bidonat, kantat e ujit dhe me u kthyen te familja vetë. Musa a.s. instiktivisht, nga imani dhe zemër dlirësia, pastërtia, në Allahun Dhul Gjelal, nuk e njafke as njani prej burrave, sikur që nuk i njafte edhe ato vajzat, ngriti zërin dhe ju tha, o ju njerëz, atje janë dy vajzat, që po presin me imbush bidonët, ju duheni t'i hapni rrugën atyve, dhe on do t'ju ndihmoj për me imbushën bidonat me ujë. Dhe njerëzit u shtangën. Nga edukata e Hazret Musës a.s. u afrun vajzat, dhe Hazret Musa a.s. nga i post që kishte vështërsi për të mbush ujë, u anëzjeri ujën, u ambushi bidonat. Mirë po kjo i ka hy shumë në punë pas ta jazdreti Musës a.s. Ky dhe prim, se bën mirë, do të gjejsh mirë. Të gjitha ta që bojnë mirë, popli jo në ka pas një shpreje, ka thonë, hodhën deti, gjujën deti, do të gjejsh. Kime gjithë, ky vend, kjo bodë zatën krejtë, po si do mos ky vend dionë, ashtë një lokalitet i ngushtë, e mira shumë shpejt del në pa, si kur që edhe keqja shumë shpejt del në pa. Isa a.s. ne po japmi elitën e profetëve të Zotit, se qëfar të mira kanë bërë, dhe si Zotit Gjeleshanu ujav ka kompenzu. Isa a.s. ka qenë profet, ai i shëron të verbërit, smundjen e lëbrozës, u rrinë të ha afër halëgjinjëve, u rrinë të afër të smurve, a i që jeton me dverbërin, me të smurin, a i një men e din se qka është halli dhe derti. Dhe thejke Muhammed Mustafaja, kur qkoni të i smuti i cili është i verbër, komunikoni a fjallën time dhe thuni, të gjitha tyve ka thonë Zotit, që u amartë të pamunit e syve, dhe ata bojnë sabër, në atë shka i kam sëpërvu, nuk kam shpërblim tjetër për ta, veç Gjennetul Firdausin. Shkonit smundve dhe thunjo, nëse bën sabër, kuptohet, mjekimi pa tjetër, bën sabër, se nuk ndodh një me bo, përveç sa është të spi të Allahu Dhul Gjelali, e duke e përmend Allahu Dhul Gjelali, mirë po për çdo dhimbje
Allahu Dhul Gjelal është duke të fshin nga një gjuna. Ashtu ishte edhe profeti ju një doshur, Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam. A ishte gatuar në atë furë, qysh para se të bëj profet? Kush i trokiste në derë për t'i zgjidh një hall, e kishte për bërgj mos ta kthente duar bësh. Prandaj, kur u tremb se mos vall i ndodhi diçka e keqe në kodrën Hira, në shpellën Hira, shkoj ke u vetmoj ke atje, ju shfaq Gjebrail Emini në formën e vet, ashtu qysh e ka kriju i madhi Allah Gjellëshanuhu, e shtrëngoj i fort, ja komunikoj 3 ajete, 4 ajete kuranore apo 5, erë të shtëpia, i tregoj gruësë vetë se çka i ka ndodhë, e gruja vetë i tha. Mos u frigo, o Muhammed, se Zotit kur nuk të banë keqë ty. Pse, tha i Khadijë, se ti gjindësh gjithmonë afër hallëgjisë. Ti gjithmonë i ndihmon jetimit. Ti strehon rrugtarin. Ti e mban farefisin dhe nuk i shkput lidhjet farefisnore. Kush i ka këtë cilësi, nuk ka për ta humbë Zotin gjithësisë kurrë. Ja, Rab. Sa mirë është mi pas këtë cilësi. Sa mirë është me dash një njeri që ka hallë. Sa mirë është me i pas zgjidhje dikuj që ka problem. Sa mirë është me i ndihmu një jetimit. Sa mirë është me i bo konak një uftarit. Sa mirë është mos mi shkput lidhjet farefisnore. Pasha të madhin Allah Gjalëshanuhu, vetëm atëherë jemi besimtar të dejtë. Dhe thajke Muhammed a.s. Më i mirin nga jush, më i mirin nga jush, më i mirin nga jush, është më i dobishmi nga njerëzit, a i njeri që është i mirë me Zotin Gjalëshanuhu. Dhe thajke, bëni mirë, se punët e mira ju ruin nga një vdekje e keqe. Bëni mirë, se punët e mira ju ruin nga një vdekje e keqe. Është një thonje që flitët, është një thonje dhe shumica ulemave argumentojnë këtë thonje, herdo kurdo, nëse dikush e kam shej munafiklakun, dy ftyrësin, Zoti komë janë zirë në pa. Dikush nga njëherë bëndë shumë njëri mirë, mirë po këtu e mshef, Zoti Gjalëshanu nuk ja merë shpirtin, pa ja shfaq. Para njerëzve, prandaj, nga shokët e Muhammed Mustafas, ishin të tilë që dikush blinte një krue, edhe pse i pronari kronin e shitke shumë shtrajt, aja bleke dhe i thejke apo do halo pare ma shumë, për çka? Sepse e din ke çfarë shpërblimi është me i dhon ujë dhe me pi dikush nga i krue. Ai udhëtonte me kilometra për t'ia bërë një zgjidhje një hallëxhiut, se e din ke se çfarë shpërblimi ka me a zgjidhni problem dikujt. Ai kur ndëgjoi ke se është një e moshume apo një i moshum vetë në shtëpi, shkoj ke ja pastroj ke shtëpin, ja pastroj ke end, ja përgadit ke ushqimin për një javë. Dhe aj apo ajo, nuk e dishin, se ky që po ja kryn këtë shërbim, ishte Ebu Bekri radiallahu anhu, kryetari muslimanve. Andaj, aj njeri që bën mirë, aj ta thën zemrën, ta merë zemrën. Ati nuk ke se si me i rezistu ati të mirit. E mira e robron robin. Kështu i robruan muslimanët e par të gjithë njerëzit në kuptimin më të mirë të robrijës. Javë morën zemrat
njerëzve me çka? Vetëm me sjellje. Vetëm me sjellje me asgjë tjetër ju. Ahmed ibn Hanbali radiallahu anhu, Allahu qoftë i kënaqur me të. Po shikoja, tha, një grua ishte lypse dhe me vete kishte një djalë të vogël. Çonte djali me të madhe për bukë. Askush në atë vend nuk i ndihmoi. Gruaja kur e pa djalin se po çon me të madhe nga uria, e la djalin në atë vend, tha, dhe iku me një vend tjetër për të kërku ndihmë, dhe dikush i dha një pjesë të bukës. Kur u kthy me gzim për t'ia dhënë vladin, e vladin nuk e gjeti aty, ja kishte marrë dikush për me shitën si slav. Filloj me qajt me të madhe kje grue. Non, po lyp, po nxjerr vetën dhe po elshon vetën në këtë kategori, në këtë nivel, vetëm e vetëm për t'ja siguruan ushqimin e vladit vetë, dhe ja ka vjedhë e vladin dikush për t'a shitë si sklav. Qajti me të madhe, duke qajt, ju ka afru një nonë dhe i tha, po t'a shok bukën në dorë, a ke mundësi më madhoni pjesë të saj, se janë 3 ditë apo 4 ditë, që one me fëmijët e me, nuk kemi ngronë asgjë, jemi duke vdek nga uria, dhe kjo nonë, i ndali me një herlotët, dhe ndajti bukën për gjysë, dhe ja dha, asoj grue, dhe ata hanë, hangrën bukë. Mirë, po kjo deri sa po qonë, nuk kanë kalu shumë, edhe personi vjen me fëmijën për dore, që ja kishte vjedhë pak më herët. Ajo u gëzu shumë, u ngret dhe tha, si është puna jote? Ai personi që e kishte marrë djalin tha, unë e mora këtë fëmijë për me shitën si sklav. Por gjatë rrugës, një zon i mbrëmë shumë, nuk më lakë e rahat. Duke më thonë, si do të ndihësh ti, si kur ta marke dikush e vladin e vetëm dhe ta shite si sklav. Dhe nuk munda unë me shku me shit fëmijën nga një zon i mbrëmshëm që më ardhke. Dhe vendosa më ta kthy fëmijën. Kjo grua e njënte Zotin, e dashke Zotin dhe tha, qofshi falenderum gjithmonë i madhi Allah Xhaleshanu. Je aq i madh, sa që një kafshat buke e shpërblen me djalin e këthym. Realisht Zoti Xhaleshanu është shpërblyes i madh, është mirënjohës dhe i lavdeshëm. Një kafshat buke që ja ndajti, Allahu Dhul Xhelal ja boni të mundur nga jo e mirë me u shpërblyen dhe me ardhën e vladi. Tregohet edhe një histori për një tregtar nga Beni Israelit, i cili ai kishte një cilësi shumë interesante. Kur e shikonte se njerëzit që i kishin marr borx këtij nuk kishin mundësi me ja kthy borxhin, ai dalke dhe publikisht ja falke borxhin. Dhe kur shkoi te i madhi Allah Xhaleshanuhu, Allahu Dhul Xhelal po e pyet, nga i ke bërë këto vepra të mira ti? Ky Beni Israili ju përgjigjë duke ju thonë Zotit, pasha madhnin tane, une nuk kam bo vepra të shumëta, une një të mire kam bo. Cila, gjithmonë, gjithë kujtë kur i kam dhonë bërgjë, a i s'ka pas mundësime ma këthy bërgjën, e kam vërtetu se një men s'ka mundësime ma vërtetu, unë ja kom bo halal. Allahu Xhaleshanu i thët, ti e tregu bujar me krijesat e minja, ndërsa unë jam bujari i të gjithë bujarve. Unë ti kam falë të gjitha gjunahët e tua. Me një veprim cilën e ka bon, andaj dashurit e mi, vëllëzër dhe ju motra, në këtë natë dhe në këtë orë imanore, sa jemi duke e dashtë Allahun Dhul Xhelal,
shtroja pyetje. Por, unë, po të them, duja Allahun Dhul Xhelal, se Allah ka më të bëjë zgjidhje për çdo pore të jetës tënde. Bën mirë, gjithherë kur të jepet rasti dhe mundësia, se Allah Dhul Xhelal ka më të kthy me më të mirën e kësaj bote dhe botës tjetër. Inshallah Zoti Xhaleshanu na përdor për hajër. Inshallah Zoti Xhaleshanu është i kënaqur me veprimet e tona. Inshallah Zoti Xhaleshanu mu na i pranon ato. Inshallah Zoti na i vlerëson ato. E inshallah Zoti për hatër punëve veprimeve tona që mundohemi me i bë, Allahu na fal dhe na i bën nasib Xhennetul Firdausin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.